سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبص التراب الخفي الصريح يسعك الفضاء وسلم وآل والصحاب ومن تلا وبعد جث فلندريم مدل فدريمت إتقين الله جل جلاله وتم أتا فلندرويم ذا وتم بريتي انديهم ذا فالي كركويم كرس سلوات ذا سلامت نغا ثلسية زمرستون يدرغم تداش مريتون محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا ستي شوك وتتي ذا جث أتا تصرت باسوين الرغن أتير متامير ديري نديتن أجوكيمي Të nderuar vëllezër, sonte inshallah i kam një tri pyetje. Pyetja e parë është me një këtë librën e vogël dhe pastaj për ato dy tjerat, kush do t'i gjeni inshallah dhe ka dhe këto dy libra tjera. Por është interesant se sa është interesi i muslimanëve për Allahun xhela xhelaluhu dhe për fjalët e Allahut xhela xhelaluhu. A e keni vërejtur se sa pak durim kemi ne si musliman? Nëse thirremi për të adhuruar Allahun xhela xhelaluhu, për të mësuar fejnë e tij, për të ndëgjuar fjalën e Allahut xhela xhelaluhu, sa pak durim kemi dhe se sa të padurushëm jemi. Dhe e vërejmë që dje numrin e madh të muslimanëve të cilët dëshironin të gjithë të kapin natën e kadrit dhe sot i shef xhamiat në të gjithë vendet i shef xhamiat pak më të zbehura nga numri i madh i xhamatit. A thua pse u vëllezër? Dhe kjo te na si musliman shumë pak apo pak një siguri pak më e vogël. Për shkak argumenteve të ofruara, pak pse shtuhet siguria se 27-ën mund me qenë nata e kadrit, i shef njerëzit të interesuar shumë, që donë me pak me fitu, ku thamë. Edhe nëse e shef që pak ka humbë ajo siguria se mundet mos me qenë nata e kadrit me 28-ën natë, atëherë me njëherë zbejhet, hajtë se jam i lirë. Dhe vërejnë në shumë xhamia, në rëqatet e para, njerëzit vinë, qohet prej shtëpije, e merkerin, e vishet, e ndrejqet, e gjithë, vjen dyre kotë së në bësabër, del për gjami. A kjo është shenjë e muslimonit që shprej madhëri nda i Allahu Gjellë Gjellalu? Nuk jemi në gjendje që të ndëgjësh fjallën e Allahu Gjellë Gjellalu hu një kotë shkurt. A kur të bësh logari, ma shumë lodhësh për me ardhë, se sa që aqë shpejt që delë, prej përfitimit në të cilën je. Shumë pak interes, shumë pak sabër dhe durim. Allahu Gjele Gjelalu pejgamberi s.a.s. me porositi, në surën e Ahqaf të cilën e recituam, që shi tha, fasbir kema sabër ulul azmi min rusul. Ti bën sabër, bën durim, ashtu si bën ato ulul azmi nga pejgamberët. Bën durim shumë. Rruga Allahu Gjele Gjelalu hu, don durim, o vëllezër. Se po dëruove, atëherë të vjen shpërblimi. Durove në namaz, durove në dhikër, durove në ibadet, durove në agjerim. Dhe agjerimin që e agjerojmë, ajo do në durim. Në ato e bëjmë me durim, po nuk i durove asaj, dikush që e ka imonin e luhatur, shpejt e prish ato, a ke po? Pak me ju ngushtu, një arsye me njëherë e prish. A kurse tjetri, e gjitha ka të bëjnë me besimin, me imonin. Ai tjetri i të bën durim asaj. Dikush, thash qohet vjen xhami, njëri i bën durim i badetit, i bën durim sejdës, i bën durim leximit, i bën durim Kur'anit, i bën durim lutjeve të cilat ka nevojë t'ia shprehë Allahu xhela xhelaluhu. Kurse tjetri, ndoshta shumë pak, as dy rekatën i bën edhe ikën sa më shpejt prej xhamisë Allahut. E kjo është problematika. Pastaj dëshiron që Allahu Xhelel Xhelalu me ta pranu lutjen. Si me ta pranu lutjen kur ti ik pe Allahu Xhelel Xhelalu? Pak nëse sprovohesh, nuk ke durim. Por te ana Allahut, a nëse është çështje dunjos, bëjmë durim shumë. Ndoshta me orë rrin telefon, në Facebook, në rrjete sociale, me orë rrin nuk i pengon. S'është problem. A më mendejt për Allahun Xhelel Xhelalu, 5 minuta
ma shumë i duket shumë. Pastaj se cili e krahason vetën e ti. Por atë thajbë në kajim Rahimullah, nëse dëshiron që ta shohësh vetën tënde dhe të njohish pozitën tënde se çfarë pozite kite Allahu Xhelel Xhelalu, shikoje në dunjo se në çka është duke të përdorur. A është duke të përdorur me ibadet ma shumë, a është duke të përdorur dhe je duke u shfrytzuar në adhurim në fejtë Allahun, duke u rritë Allahun që nga kështu me dhikre, me kurane, me namaze, me gjitha, më shumë, apo mas shumë t'i e mesendet të dunjas të tjera. Dhe se cili pastaj e dinat kantarin e vetë, pozitin e vetë të Allahu Gjile Gjilelu. Pastaj mas thojmë i na, sepse hali muslimanve është kështu. Hali muslimanve, për shkak se shumë pak kemi interes për Allahu Gjile Gjilelu. Për fejnë Allahu Gjile Gjilelu, e gjithë kjo është vlezër shpëtim edhe mirësi për ne. Se na nuk i bëjmë dam askujt përveç vetës, dhe nëse ke bërë mirë, si ke bërë mirë kërkujt për pëse vetë vetës tonë dhe që e ke shpëtuar. Pra të na gjithë kjo mund është që na të munduhemi të shpëtojmë vetë vetën tonë prej zjarit të gjahnemit dhe të fitojmë e veçanërisht në këto net të cilët, subhanallah, janë me të njime, 28, 29, a është 30, a nuk është edhe mbaroj mu. Kjo sezon u kri. Nuk ka mu namaznate me gjemot. Nuk ka mu të mlidhesh në gjami me gjemot. Ska më të të bohesh dhe të i bish në sejsh dhe Allahu Gjele Gjelaluhu bashkarisht. Edhe pse ndështa une nuk jam i mirë, po ndështa në gjemot është dikush që Allahu Gjele Gjelaluhu e dënë ato për hatër të ati ti falë këtë gjemotë. Kua ke gjitë këtë mirësi? Ndështa unë si jam i mirë, a tjetër ndështa sështë i mirë, si ka arritur pozitën që tjetë i mirë, për shkak çështje së ti të cilën e ka mes ti dhe Allah. Po ndështa në gjemot është dikush aq i sinqerë, dhe aq i lidhur ngushtë me Allahun Xhelel Xhelaluhu, që ta don Allahu Xhelel Xhelaluhu për hatër të një njeriu të mirë, e ti falë Allahu Xhelel Xhelaluhu gjithë ato, të cilët janë prezent, veçanërisht në xhamiat e Allahu Xhelel Xhelaluhu, kemi shpjeguar dhe më herët hadithet e pejgamberit që kanë të bëjnë me ato të cilët prezantojnë mezhliset e hajrit e tubimit e kështu me radhë. Mos ta zgjasim më shumë vëllezër, kam një pyetje e cila ka të bëjë me Kur'anin e Allahu Xhelel Xhelaluhu. Na gjatë këtyre netëve jemi munduar pak a shumë mi kemi recituar në namaz surët të cilët fillojnë me hamim. Pyetja ime është, pak shpërblimi më i vogël, pak këtu te kjo pyetje, për librën, kush e merr këtë librën me surët të cilët janë dhe arabisht dhe me shkojnë në shqip në arabisht për të imësuar me lutje me surë. Pyetja është e lehtë apo sikur që tham, pa shikuar, pa kopjuar. Tamam. Sa sure në Kur'an fillojnë me hamim? Kush e din sa sure fillojnë në Kur'an me hamim? Jo. Kopijimin e kje gabim. 6. Kush është për 6? Nuk më rrok radari dhe atje së shof. Zoomin se kam të por. Tamam. Sa thu ti? 6. Sa vetë jam për 6? Ma shumë, ma keqe edhe të dera atje krejt duar të i qumë. Mashallah. E ti sa thaj? 7. Që po të imi? Muslim. Kush është me muslimin për 7 sure? Edhe kamermonin e pasmi me muslimin. Kamermonit i bje të godisë se kjo i ka inqizuar ato. Edhe i ka edituar kjo ma mire ti. A është dikush me muslimin për 7 sure? Apo këti jemi me 7? Sjeni këti me 7, a? A të herë, aj që i thot 6 sure, një sure e hanë, edhe njëfë mi pro. Surja e parë që fillon me hamim, është surja Ghafir. Hamim, tenzilul kitabi min Allahil Azizil Alim. Surja dytë, surja Fussile. Hamim, tenzilul min Arrahmanir Rahim. Surja tretë, surja Shura. Hamim, Ain Sin Qaf, e kështu me rrët. Surja e katërt, Zukhruf. Hamim, ul kitabil mubin. Surja e 5, surja Dukhan. Hamim ul kitabil mubin.
Surja e gjasht, Hamim, të nzilu l-kitabim në Allah l-Azizil Hakim, surja gjathje, dhe surën që e recitum pak më para, Hamim, të nzilu l-kitabim në Allah l-Azizil Hakim, surë të ahkaf. Sa surë dolin? 7 surë. Ata arit të akon pro muslimit që e goditi, vërë në Allah shpëllit. Pra janë 7 surë të cilat fillojnë me Hamim, të nzilu l-kitabim në Allah l-Azizil Hakim. E pyetja e dytë, ndoshta do të jese pak më e vështirë, po mendoj që e keni dëgjuar hadithin shumë edhe inshallah i gjeni. Ama pa kopjuar. Do ta tregoj një hadith, një ngjarje që ka të bëjë me surën inshallah që vjen në vijim që dëshirojmë të recitojmë insha Allah, po pak të meditojmë në ta, më mirë është surët u turë. E surja turë, o vlezër, transmetoni më në Bukhariu dhe Muslimi. Tashun nuk e ceko emrin e këti sahabijut, i cili, imam Bukhariu dhe Muslimi e transmeton nga këj sahabiju, e ju e gjeni emrin. Mirë po, kam dëshirë të gjeni emrin e ti, dhe emrin e babës ti, se të dy kanë një lidhshmëri. Dhe që ky sahabi, i ndershëm i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ky ende nuk ishte i udhëzuar. Edhe, kur i patën kapër robë, në luftën e Bedrit, pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i patë lënë ato robërin afër xhamis aty, edhe pastaj vendosi çmimore, që kush dëshiron që të i shpaguen ato, të i blejnë ato, edhe pastaj të lirohen me çmim të vendosur, dhe mushrik të Mekës, paria Mekës, e dërgojnë kitë njeri, ky ende pa i pa udhëzuar, e dërgojnë kitë që të shkon të ndërmjetëson të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për të i liruar ato esrat e Bedrit, luftës Bedrit, luftën e Bedrit e kini ndëgjuar shumë, apo, që janë zonë dhe me thonë robë në atë luftë. Dhe kur shkon ky për të ndërmjetësuar te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për këto, atëherë kur arriti në Medinë, arriti në kohën e akshamit. Dhe tha subhanallahu, ky kur vjen në Medinë o vëllezër, afër për të arritur pra te vendi i robëve të zënëm aty, të robruar e ky qelloi në kohën e akshamit. Në namazin e akshamit edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha recitonte në namazin e akshamit prej surës Tur. Dhe tha ajetet e para të cilët i pata ndëgjuar nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishin prej surës Tur. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. E kështu me radhë këto ajete të cilët o vëllezër me të vërtet janë ajetet e surës Tur. Që vetë ky, tha, kur i ndëgjova këta ajete, janë konë momenti i parë, tha, kede kalbi e një tirë, tha, gati se ke zemra ime të fluturon. Dhe tha, këta janë ajetet, apo kjo është qasti, më i parë i cili ka prekur në zemrën time. Pra, edhe pse nuk ka qenë musliman, ajetet e Allahu Gjellë Gjellalu e prekur në zemrën e këti sahabiju, që të udhëzohet në këtë kohë. Pasa prej neve prekin ajetet e Allahu Gjellë Gjellalu hu zemrën në vlezër. Gjatë kësaj periudhe të shkurt të Ramazanit, të cilët kemi lexuar dhe kemi recituar ajetet e Allahu Gjellë Gjellalu hu, mjaft të ndikuara të cilët shpojnë zemrat dhe shpirtat e robëve, nëse pak meditojmë, edhe pse nuk i kuptojmë arabisht, pak me ndëgjuar me veshin e zemrës, ato ndikojnë shpirtin e njeriut. Sa prej neve kemi arritur ndikim të Kur'anit Allahu Gjellë Gjellalu hu në zemrat tonë? Cilën prej neve e kanë prekur ajetet e Allahu Gjellë Gjellalu hu në zemrën e ti? Që ky tha vetëm që i ndëgjova këto ajete, janë disa pyetje që selen në këtë surë, që Allahu Gjellë Gjellalu hu i bjen në formë poshtrimit pa përgjigje. Em khuliku min ghajri shejin em humul khalikun. A mos ata val janë krijuar vetë, apo ata kanë krijuar diçka? Em khuliku min ghajri shejin, mos janë krijuar pjesë në sendit, apo ata mos janë krijuar vetë, apo mos janë ata krijusit?
ام خلقوا السماوات والارض بل لا يوقنون. Tha Allahu xhallahu mos vëll ata mos i kanë krijuar qiejet dhe tokën. Pyetje pa përgjigje. Ai çka din, ato çka kanë qenë, domethënë atë kohë, ky si arab ka shpuar zemrën e tij o vëllezër të fjalë. Tha Allahu xhallahu xhelaluhu. Dhe më për atë ky sahabi tha ishte ajetet e para të cilët ke zemra ime të më fluturon. Edhe të më del nga vendi, nga trishtimi kur i ndëgjon fjalët e Allahu xhallahu xhelaluhu. Dhe pe këtë moment e prekin zemrën e tij këto ajete të surës Tur. Subhanallahu, surja Tur, o vëllezër, është shumë interesant. Dhe ajetet e saj janë shumë interesant. Edhe me të vërtetë prekin zemrat e robëve të Allahut xhelel xhelalu, ata të cilët kanë frikë Allahut xhelel xhelalu. Dhe i kushtojnë vëmendje fjalëve të Allahut, ndikojnë zemrat e robëve. Me një ajet të jetë shkak të udhëzohet, një pjesë e një sure të jetë shkak të udhëzohet. E pe Amir s.a.s. këto e reciton të në namazin e akshom. Dhe pastaj ky njeri, kur vjen që të ndërmjetëson të pe Amir s.a.s. tashun do të me pyti për emrin e ti, por nëse pyti për emrin e ti dhe e kuptoni, pastaj dhe emrin e babës e ti, kështu që do të me tregu dhe për babën e ti, sepse ky njeri pati ka shumë vlerë të pe Amir s.a.s. Për arsye se baba i ti, ishte në kohën kur ishin në Mekë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur u kthye prej Taifit e dini shumë mirë apo. Edhe mushrikët e Mekës pastaj vendosën që ta dëbojnë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, mirë po. Ky që e merr në mbrojtje pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ishte baba i këtij në atë kohë. Në kohë që e merr mbrojtje pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që ta mbroj. Në Mekë dhe dal para Parisë së Mekës dhe thotë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Muhamedi sallallahu alajhi wasallam mbrojtjen time. Ka qenë zakon te mushrikët e Mekës, nëse njëri prej kabileve të cilët kanë qenë ato fiseve të forta të mira, nëse e ka marrë dikush mbrojtjen, ja ka dhënë, e kanë nderu dhe e kanë respektu. A kurse sot në mesin e muslimanëve nuk ka respekt mes njëri tjetrit. E zën një vëlla musliman rrug, edhe pse është me gra, me familje, me e bën rezile, e bën hor, nuk e ka derë. Te mushrikët e Mekës ka qenë nderë, ka qenë respekt, e ka marrë mbrojtje, mos e prek. Edhe pse ka qenë armikja ti. Jo, por deri sa është mbrojtje, mos e prek ato. Nuk janë futur që t'ja u marrin derin asë njëherë. Edhe pse kanë pasë armikje, kanë urrejtur, kanë dashtur që të vdesën, të ambysin, pejgamberin Allahut, ju e dini shumë mirë, kur kanë shku të dera e pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, për të ambytur, pse nuk hinë mrena, ta sulmojnë e ta mbysin e t'ja bëjnë gjitha atentate që ka duhet, por i qëndruan ku, të dera gjithë natën e pritëshin, kur të del, se kishin derë, kishin respekt, nuk hishin mrejnë në shpi, ta poshtrojnë me familje. Mushrik të Mekës se kanë poshtruas një, të musliman, hinë shpia, i vjedhë, e poshtron, e sulmon, e vret, e mbyt, e bon rezil, e bon hur, këto nuk janë vlezër, mo koha e tillë është që ka humbë dhe nderi i muslimanëve. Nuk e shikon mo a është me gra, a është me fmi, e a është me nderë, po vetëm e vetëm që të arrinë qëllimet e ti. Për atë këto janë ajetet Allahu xhelel xhelaluhu që na duhet që të kemi ndikim fort. E sa vdo, sa më shumë që i largohemi ajeteve të Allahu xhelel xhelaluhu, librit Allahu xhelel xhelaluhu, aq më largu dhëzimi do të jesh dhe ndikimi do të jesh. Për atë nëse sjellemi rreth ajeteve të Allahu xhele xhelaluhu, pa dyshim se do të marrëmi mësim. Atëherë pra, kur e merr këtë mbrojtje, aq kishte nderë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që t'ia kthen me të mirë babës së këtij, kur erdhi ky në Medinë për të ndërmjetësuar, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha këtij: "Law kana abuka hayyan", sikur të ishte baba yt gjallë, e të vjen të ndërmjetëson për këto, tha do t'ja lëshosh, na do t'ja hipsh në të gjithë. Nga respektit të cilën e ka pas. Edhe pse ka qenë mushrik? Se e ka bërë një nderë një të mirë në kohën e vështirë, pejgamberi Allahut nuk e harroi këtë mirë asnjëherë. Tha sikur të kishte qenë baba yt gjallë, e të ndërmjetëson në këto të fliqurit të cilët janë këtu nga mushrikët, tha do t'ja ipsh në ati. Por tash këtë do më thonë çështja e këtij sahabiu. E atëherë, e kuptuat më duket emrin apo jo? Kush është ky sahabi? Emri i ti dhe baba i ti.
Kush e din, e merë mas pari një libër që ka të bëjnë me Ibn Qayyim al-Jauziyet, Shpirti i namazit. Njo, pa kupim, ha? Edhe pastaj tjetërën, sprova dhe te i kalimi i tyre. Kush është emri i këtij sahabiu? E din di kush apo jo? E di që e keni dëgjuar shumë hadithin dhe këtë sahabiu e keni dëgjuar shumë. Jo. Sa'd ibn Waqqas nuk është. Kjo ka vëllëzu, do të thonë mund këtë kohë. Pasi që ka në Medinë. Hë? Asë kur se din? A ta tha mune apo jo? Nëse e tha mune kit, a ta gjeni ju pas taj emrejnë e babës, nështë e kujtuvë, ta bom? Mba një amen, pra kjo është sahaviju që është ozu pra në kitë ko, me këto hadithe, Gjubejr ibn Mut'im. Ta bom? E keni ndëgjuar? Gjubejr ibn Mut'im. Ky Gjubejr ibn Mut'im ishte pra që erdhe ndërmjetësej. Po mirë tash ky baba i tij si e ka pas emrin Mut'im po amo i cili ke pra që i tha Amir sallallahu alajhi wasallam baba i Gjubejr i Gjubejr Gjubejr ibn Mut'im, Gjubejr i biri Mut'imit. E dini me vazhdu apo jo? Ha? Mut'im ibn Adi. Mut'im ibn Adi. Edhe kemi shpjeguar këtë hadith një herët më herët, këto pa keni harruar më duke. E kemi përmendur dhe me thonë me transmitimin e këti sahabiju. Pra është Gjubejr ibn Mut'im, i cili erdhë si delegat që e pa të ndërguar ndërmjetësus më shrikët e Mekës, dhe kjo e transmiton pra këtë hadith. Dhe ishte baba i tij i cili i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sikur të kishte qenë gjallë. Pra është Mut'im ibn Adi. Kështu që librat ngelin për natën e ardhshme, a? A ka musliman që di marrë librat apo jo? Se pritje tjera po. Ta shpytje tjera ma të lejta nuk di. Por atë subhanallahu vlezër, na me pak interes para me ndoa emrin e ndoshta që kanë përshemë të bëjnë sure, nuk tam që është dhe me thonë lejt, mirë po pak në përsëritje me emrat dhe me thonë i harrojmë. A kurse, sa emrat të tjerë të cilët nuk në interesojnë dhe si janë të fejsë, tonë të cilët i mbojnë mend, ato nuk kanë të bojnë me islamin fare. A na me to dinin e kemi të lidhur, por atë kjo sure që e prejku këtë njeri, këtë ngjarje e sulëm, këtë transmitim të këtij sahabiu, këtë udhëzim, që të jetë shkak dhe për prekjet e zemrave tona, që të ne i prejkë zemrat tona, vëllezër, se kur e lexon të Omer ibn Khattab, radiallahu anhu, njëherit, me disa transmitime, thuhet se njëherit e ka lexuar vetë surën Tur, dhe Allahu Xhelel Xhelalu te surja Tur, i bjen 6 betimet, dhe pastaj në shtatën Allahu Xhelel Xhelalu e bjen për forcimin në atë betim. Pasi që betohet wa tur, wa kitabin mastur, fi raqin menshur, e kështu me radhë, kur i bjen Allahu Xhelel Xhelaluhu, këto betimet që betohet në kodrën tur, edhe pastaj në dëgjitha ato bejtil ma'mur e këta, në fund tha, inne adhabe rabbi kelewake. Pa dyshim se dënimi Allahu Xhelel Xhelaluhu do të ndodhë. Me lehu min dhefja. Dhe s'ka kush që mund t'i largohet dhe të mbrohet për soj. Kur ndodhë dënimi Allahut Gjellë Gjellalu. Dhe për ato mejra danu, kur i ledzoj tha këto, e ra i sëmur dhe u sëmur. O mejra radiallahu anhu. Një të rasmetim tjetër thuet, sa o mejra radiallahu anhu, një herit ka dal natën që të shikon njerëzit edhe halin e muslimanëve, kur godet të një shtëpi dikush që i ledzon të Kur'an. Dhe ndëgjon ajetet e surës Tur të fillimit, tha kur erdhë të ajeti pas betimeve, kur erdhë të ajeti Allahu Xhelel Xhelaluhu, inna adhabe rabbike lawaqi' ma lahu min dafi'. Pa dyshim se dënimi Allahu Xhelel Xhelaluhu do të ndodhë dhe s'ka kush që sun e largon ato. Edhe Umejr radiallahu anhu tha zbriti nga gumari i tij.
dhe i ra të lik dhe mbushtet për muri, dhe tha kasemun, wa rabbul ka'beti haq, tha pasha Allahun, tha këto betime, pas kësaj betimit janë që betohet, i plot fuqish me Allahu Gjellë Gjellaluhu, tha pasha Zotin e Qabes, kjo është e vërtit. Të ndodhë dënimi, i Allahu Gjellë Gjellaluhu, i ikim dënimit Allahu Gjellë Gjellaluhu. Për ato vlejzër ti hapim sytë e zemrës, edhe të shpirtit, edhe të mundohemi sa më shumë të lexojmë Kur'anin Allahu Gjellë Gjellaluhu. E nëse në udim atëherë të ndëgjojmë dhe të mundohemi të përcjellim Allahun e lusmi që libri i ti të shëron shpirtat tonë, edhe të mbush zemrat tona me iman, e të na jep Allahu Gjellë Gjellaluhu ndikimin që të ndikojnë zemrat tona ajetet Allahu Gjellë Gjellaluhu. Pra kështu që ky kuezi sonit ndukët nuk në dulë mirë, inshallah atëherë pra shikojmë tjerat. Veç moni me, nesër inshallah, i bëjmë pytjet pra që kemi fullë. Allah i rujtë, Allah i shpërblejtë, inshallah pra drejtohemi.